transmituar çdo ditë në gjitha mediat britanike, është nëse do të quhesh një person evil, djallë, do të mund të thosh një person të tillë, por nga ana ligjore unë padyshim që duhet të rezervohem sepse gjithkush është i pafajshëm, prezumimi i pafajshisë. Është qartë, derisa të kemi një vendim gjykate. Ajo vetë si është deklaruar? Ka patur një moment që ka bërë një plea, që quhet një plip, pra ka bërë një lloj deklarate? Ajo faktikisht ka, në shpinë e saj është gjetur një shënim në të cilin ajo thotë që i ka bërë vrasjet vetë dhe është penduar dhe nuk e meriton të jetojë dhe arsye pse i ka vrarë se nuk ka qenë zoja, do të thënë nga ana profesionale të kujdesesh për ta dhe e ka quajtur veten inferiore dhe ajo mendonte sipas deponimeve të prokurorisë dhe asaj që ajo ka thënë dhe ka lënë të shkruar që ajo më mirë të vriste se sa të mos kujdeseshe për ta. Kjo është faktikisht nëse kam përshtypje që edhe mbrojtja asaj po përdorin atë se që nëse ka pasur në mentës rea, dhe më thënë atë kapacitetin mendor për ata që çfarë po bënë, por ajo pavarësisht të shënimeve që ka në gjetur që përdorin nga prokuroria për evidencë të thonë katër ciprisht që ajo e ka bërë krimin, ajo ka ndryshuar dhe këta një thotë që nuk është fajtore për ato që ka bërë.